ama ju të dashuruar ku do që jeni këto momente, mirë se po takohemi, jeni me Klan Kosovën dhe emisionin Ndrimi e Natës. Je sot është 14 shkurtit, dita e dashuruarve, siç po e shihni edhe siç është dekoruar pikrisht te studio e jon, falësh Grand Dekorit, që cilën e kemi pothuajse shpesh herë ose gjithherë bashkëpunëtore të denjë dhe të sinqerte edhe besnike. Kështu që shumë dashuri edhe për sponsorët tanë, për Valën 4G dhe natyrisht edhe për Red Rain. Red Rain pije energjike që sot më shumë se kur, po shkon me skenografinë tonë sepse ngjyra e kuqe simbolizon edhe dashuri. Në pjesën e dytë ne do të kemi grupin Fisnikët në një performancë live me 5 këngët e tyre, 5 hitet e tyre të pavdekshme të cilën do t'i dëgjojmë, e po besoj që në këtë ditë të dashuruarish do të jetë një zgjedhje ideale për gjithë ju që ta shikon një Klan Kosovën dhe Ndrimin e Natës. Dërsa në pjesën e parë do flasim natyrisht për dashurinë, për martesat ndërfetare dhe për diskutuar për të, kush më mirë se sa. Serem Gjergji dhe Samie Bajraktari Gjergji, të cilët i ftojmë në studio. Përshëndetje. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Urdhëroni këtë vend. Në vend të tyre, a do me të ndihmu këtu? Po, e kom seremin, si shumë mirë. Mirëmbrëma edhe juve, vajza. Mirë se po takohemi. Mirë se po takohemi. Valentini, si ju gjeti juve? Të dashuruara. Po? Kujtohet, Kreshniku ka pasur vitin e kaluar, natën e parë do ta pres me familje. Apo? Sa mirë, të përshëndesim Kreshnikun, ha? Përshëndesim Kreshnikun. Kolegja e mirë, pse kujton kolegun e mirë? Gjithashtu të mirë. Pas raste kur ka bërë shakot të mirë. Po? Kështu, si gjithmonë, a kemi histori, si ne kemi përgatit para prakesh, dhe isha me thonë që trendit në mes martesa më dërfetare, si dhe mund shtetet e bashkura, veç është u rrit, prej gjitha martesave, 22% janë martesa më dërfetare, për Kosovë natërresht nuk ka statistika, shumë persona... E ku... Këtu ka shumë. E flasim më pas, kundërshtia ma madhe që i bëjnë këtëve martesave është për fëmijë, qëfar feje kami i përkasin ata fëmijë pasi që të lindin, edhe fëndë është rëjnë i pyte se a vlen me logarit, me boksi logaritje, kur është fjale për dashuri. Aha, dhe që është kur e bëjnë fëmijën, ma sa ndërë është këtë kalaj. A mua, a që da shumë materialin edhe këthejemi bisedës.
Mirë, kjo ishte pyetja që u parashtrua. Dashuria duhet vënë për llogaritë të tilla si çish kam më çfarë fe kam më përkohat. Fëmijët çish keni më mi edukuat ta fëmijë. Kjo është. Edhe seri më tha se bëhet kallaj. Po, bëhet më mirë anë her, mas atë është këtë kallaj. Po. Unë kam një çoma zor pas të bon. Unë do të çoj. Jo, unë më ka shumë më lehtë që kur bën fëmijë. Për një arsye. Ti e ke pasazhin, edhe pastaj ti ke nevojë vetëm me edukuar për me jetë përpara, me pas me formsu jetën e vet. E para, e dyta, në shoqënin tonë për dallim prej shoqënive tjera në botë, shoqënia jonë kanë qenë patriarkal. Gjithmonë ka prindi ka qenë vendimtar. Mas luftës në Kosovë, unë besoj, shoqënia jonë i më bën matriarkal. Tash vendos gruaja ose nona. Është e vërtetë. Vërtetë më. Po unë ngoj gruan. Ajo ka qenë edhe përpara, jo është mas luftës, po si rimbi. Matriarkalizëm i ka mësuar. Atëherë im shef, po im shef se unë kam një përshëndetje disa rose kur kanë marrë vendim me pleç në atë kohë, i kanë thënë prit pak se po dal jashtë. Edhe kur ka dal jashtë, ka dal me pyet gruan se çfarë vendimi po merr gruaja. Ka një legjendë në rrugë fortë. E tash tash ka ordë lidhet me vendimet e gruaja. Madje ka kanon tek dogaxhini, gruaja ka fuqi më të madhe se burri në fushëveprimin e qasjes. Merr një përjashtim të gjakmarrja. Do thot nëse vritet një grua është gjysgjak edhe nëse vritet një mosh edhe gjak. Ose në rast se gabim kur dëshmia e grave vlesa një burri. Mirë, po tash sa ka pas nevojë me dëshmu gruaja në kohën e tek dogaxhini. S'ka pas shumë nevojë. Sepse burrat kanë dëshmuar për shumë cene. Shumica në raste gabim edhe fals, sipas interesave, por në përgjithësi gruaja ka një mori ose kisha më thënë një kapitull i tonë është për femrën në kanunin e lekës. Ju e dini që kanuni i lekës është kushtetuta e parë në botë. Po e dalim te ky element. Leka nuk thotë që duhet me definu fen në bazë të gruas ose të burrit, por me definu fen në bazë të kombit. Dhe si mas kombit, të që vjen feja dhe gjonë në tjera. Me thonë primarë është kombit? Kombit, pak staj. Ju e dini që grupet radikale në përbot, për mbjep me lezuf, që ta shtapë që e henin zëmë. Grupet radikale në bot, synojnë që me eliminu të se cëni popull, në gjenjen e, ose me kryu inferioritet për kombin, pas taj me umorë me fejnë dhe ajo është kalaj menagjushëm. Se ka thonë filan pegameri. O, se filan. Tash një histori të fejës, si të krishterët, si të qifut, si të muslimant, edhe fejë tjera, ka shumë njerë që kanë thonë diçka. Tash hoxha për ifti jonë, aj rabini, aj e transmiton që shajmë me nëndë që shkën në interes të grupit më të madhë. E nuk është transmitim direkt. Po sot në kohë dhe moderne, sot këna mundësimi ma me lezullo me po. Kroni është qep, Biblia është qep, Tora është qep, kretë jam qep, kështu që s'kemi nevojë në mu më varë. Si vendosit më ato është bashkë edhe kur ndodhi martesa, për shkak se kam përshtypjen që në kohën kur jeni martu ju ndoshta ka qenë më pak e shprehur kjo ndjesia e përkatësisë fetare sikurse që e kemi sot. Tepër më pak. Sepse na kemi pas një anëmik që sfuret serbi. Po. Semi marr fort, ne jemi marrë si shqiptarë edhe kur gjë tjetër. Samir? Gruja e ka përgjigjen më të mirë për këtë punë. Hajde, ta dëgjojmë. Kur jeni martu, që në cilin vit? Ne jemi martu në 98. Kemi bashkëtuar. Kemi bashkëtuar. 98-ën. Fundi 98-ës, sepse 98-ën faktikisht. E pretën familja jote idin që ti do të martohesh me një katolik të fes tjetër, me që na tregojnë mbi fejt që ka një familje goxha muslimane, kështu fetare. Po, si zakonisht, familja ka ato vërejtjet e veta, po në përgjithësi është prit mirë. Nuk më me dhënë një vërejtje të madhe që ka pas, përgjithësi, unë e falenderoj familjen tem, e aq më shumë rrethin tem, ku do që i kam doj, hola, teze, kushëri, gjithë ata që e kam përkro familjen tem, që unë kur nuk jëm një keqë, pse e kom morë një shqiptor. A ka pas, nëjë person familjen tonë, dhe që ndoshta i ka reagu ma ndryshë e vendimit për martesën e serimbe? Po, nuk ka pas kështu të teksume, po normal baba u kona i pak ma, se është ma i dhonën ma spes. Dhe dhe sa ka taku serimbe? Ja, për shku. E ka taku serimbe, serimbe ka shku një natë, ka flejt, po nuk ka thonë që unë jam a i djolli që që në unë e këdu ose... Që s'ka me ku. Po, si person, dhe me thonë, kur ju kom tregu që është serimbe,
nuk kanë post mm-hmm. diçka vërejtje për Serembin. Mm-hmm. Edhe mua më thon që tash Serembi është më i vlerësuar se unë. E po vesh na po folën non-stop se e kanë prit, po se e kanë prit familja Serembet martesën me një muslimane këtë rast. Familja jam, po. A kë dyt keni po ndoqet rrëfime? Kan dush merr, mos e bëna. Mund se serbe, mos tjet për tjera ato është e pranueshme. Ka thonë edhe çifut hebrej le tjet. Po serb s'kena marrë, se familjen tonë s'kena bo pazar me serb edhe me hyqimet. Pas një herë, kështu që këto dyja i kemi janë shkash. E a një martu me ceremoni, jo me ceremoni fetore. Na i rakordu në dy, pas taj baba e më ka shku me nonën e kam pi kafe në familjen e kësaj, e kam bo për harë, edhe i kemi bo, dasëm s'kemi bo që kon lufta. Martes e lufta. Po, nuk kemi bo. Nëse të të bëshin martes, a kishë me u martu me Samien në kish? Kjo kishë vendos. Po. Edhe kjo kishë vendos, nuk është. Na mos jemi martu, kemi jetu 10 vjetë bashkë, uh-huh. edhe kjo ka vendos mas 10 vjetëve që po do mu bo e krishterë, mu konvertu uh-huh. në katolike edhe mu përmu është krejtë njësë. E pëse vendose mas 10 vjetëve, a nuk pas këtë dëshirë që në fillem? Jo, nuk është për shembull që mas 10 vjetëve. Mas 10 vjetëve na kanë preferu e kleriku fetal, do më thonë se na me një herë mas tuftes kemi shku dhe kemi shprej dëshirë me bo punor. Uh-huh. Ka qenë dëshirë e familje Serimbit, është një djali vetëm, musëm ka pengu, baba e më ka thonë që kur vendos me morë një djali edhe i vendos edhe ato tjera, shtu që kemi vendos me bo dhe kundërzimin, se konvertimin unë nuk e kisha thonë që mu ish mu konvertu mund qatë mu. Se ndje vetën katolike? Jo. Nuk e një vetën katolike, se jom rrit në atë frymën muslimone, ku prej moshës 6 vjeqare dhe i moshën 25 vjeqare, kom mojt Ramazan komplet, edhe jom qu me ato që nuk e du, zdo kujt i abritje, që e kom të filmi Mësojturja, kur thot ai fëmia e i valla, dhe i thot mësusja, pse e i valla kur kemi gjuhën tonë të bukur faleminderit. Mm-hmm. Edhe unë e jom rrit me ato, me thonë bismillahi, si quna, edhe nuk mu i menru. Bismillahi, kur ban një mazat më rrë. Qato nuk mu i menru, s'kom qa me bo. Po janë dëshirat, janë gjonat, nuk shon ndryshim, nuk shon ndryshim. Jo, veç dashta më këthi prapte, si kanë prit ty në familje e Serembit, po? Fatmirësisht, a ka pas mirë. Para, a ka pas para gjykimit, e përmendë që s'ka pas para gjykimit, jo, po prapë se prapë është një loj zakonë të jeme. Nona jeme ka thonë, që vetë tana këtë qika katolike, adin. E pëse me morë muslimone. Po, adin, ku, shko, dhe sa të Samia ka qenë baba, po, të unë e ka qenë nona. Dikush duhet. Edhe, mandej. Po, qa i the nonës? Që kjo ka në gizmet, o krya e punë. A që janë duke se nje, duket se për me një dini duket pak më të qudeshme, ka tham kushtimesh kur kesh kun familje të Serembit, edhe pyetja vlen edhe për ty kur kesh kun familje të... Unë besoj që po, se na i kemi 166 festa në vjetë. Nuk janë teksu. Edhe nuk i festojmë krejt. Jo, se veç, a mi besh do të dhe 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 fest. Jo, për besh, festa të nëzimit. Po, që aty është dalimi. Unë e menoj, si shqiptar, se unë e kom gu emisioni bile bashkë të ju e kom pa martesat me tjashtë. Po, po. Po, zemër gjësë energji. Ani për të shumë Valentin, që ka ushtu dashnia dhe ma shumë. Jo, na e kemi. Jo, na nuk theksojmë shumë Valentin, veç unë e pres. Për pora i bëjsh edhe unë e ka një dhurate, që ta është kom njësë pak ma lekë, shto ne veç piktin a pres. Këtë duhet pa tjetër. Si të nërë, kjo ta ke prej një komën, ta është edhe longu edhe. Edhe mirë. Mirë, e ke po në emisionin tonë për martesat me... Po, e po është për martesat me të hujtë, po me thonë edhe aty e vrejta, që është një dalim shumë i madh te martesa jo, na e martu shqiptar, nuk e di pse komplikohen gjonat kur jemi shqiptari. Jemi një kom, nuk kemi problem gjuhës, nuk kemi asnjë problem. Problemet e vetme që janë te na janë festat. Pse problem? Problem, po thëm problem, se nuk është problem, po festat, po shumë, na e festojmë me hongër dy herë, jo, me hongër dy herë ma shumë, se, jo, unë e tash,
Festat muslimone. Festat muslimone, shkojmë i hojmë se i kemi të gatshme. Po. Po festat katolike unë do të më kanë unë normal ato. Ai kem super rituale se çfarë feste pëlqen më shumë ti prej? Unë e pëlqej Krishtlindjen. Krishtlindje. Shumë pëlqen e pjesa që më pëlqen është nota e Krishtlindjeve, pjesa kur vendoset buzmi. Buzmi bujari, thojnë, edhe pse nuk e di krejt saksisht qysh është, po më pëlqen ajo pjesa kur na krejt familja dolim jashtë, rrin vetëm me zuja shtëpis dhe kur him të ajo pjesa, po femna dominon. Çdo herë kur him të ajo pjesa, ajo është për shembull, ajo thot, tash nuk është virin diës pas, po ai prike, tash është serimbi. E thirë, o je zoja shpis, me qka për na pret. Dhe më thonë se zoja shpis prapë se prapë po pret ajo, ajo po pregadit, ajo krejt, edhe fillojnë ato lutjet. Për gjithë, se cili... Një presë mes dashamirë, me fmi, me nipa, me mesa, me krejtë mirat e zotit. Buzëm është term i lirë, dhe më thonë fjalli lirë që thëtë mirat e vitit. Në i shprihim ato. Konstantini, para se me uvonë krishterizmi pjesë prandërisë rëmake, prandori Konstantin, kur e me ediktin e Milanës në 317, thot a diçka, edhe festat e fundit vitit që kemi na dorë kalomës që është tetor, edhe buzmi që ka qenë në dhjetor, thot hadhe po i qesim në kodër të festat dhe kanë bo Krishtlindje. Ju e dini që Jezu Krishti ka linë në ngusht, në kohën kur bëhen hurmet, po këj ka pas kam gjikun, po konë maj fortin dë një, edhe ka thonë Krishtlindjet me 25 vjetor, edhe buzmi është mirat e natyrës që ka falë Zoti për njerëzit. Edhe na e kemi tash shumicën Shëngjergji, është festë lire, ju kanë ndruar emni, të më thonë është festa pranverës, Shmitri, festa Dimrit, kretë janë këto festa i lire që ju kanë gjithë një emën... Jo të mështë lidhen me fenë. Lidhen me shqiptarizmi, që është jashtë zakonisht e rëndësishme. Po e në gjithë sa mien të full më shumë admiren për këtë festën e buzmit edhe në bëa studimeve që ledzon, për shumë ku hullumëta në internet, është se ku njëri partner, dhe më dhënë matohet me një partner të një feje tjetër, automatikisht fillon të krijojë simpati dhe pozitivitet për religionin e partnerit. A është e vërtetë, a ke fillu ta duash fenë katolike? Jo, nuk kam diçka, unë jam rrit me kojshi që i kom posë katolik, edhe nuk e kom posë, adin një ndryshim. Po këtu, dhe më thënë, buzmin e këtu nuk i kom posë, ata, se dhe më thënë, jemi enë, kemi shku, po disa gjonas i kom posë, tek ta i kom posë, për shembol edhe një ndryshim të martisat për pora. Në familjen të edhe të parë tonë. Qa është me rëndësi kjo me rujtë për juve për këtë festa? Ju për një si familje, për një si shqiptarë është shumë me rëndësi. Dhe më thamë me rujtë traditën edhe zakonin. Nuk pa të vajnë vetëm pëse familja ju një mikon historikisht në Kosovë. Nuk jemi të ardhën asë prea sajonë, asë sajonë. Ka të regjimit ndryshme në gjare, ndryshme, po na kemi jetu në Kosovë këtu. Edhe historikisht e kemi ndohë këtë pasunit të Kosovës me familje, me mes, me dashamirë që kemi jetu. Një rast në shtimë me ngrit, pak përdalim për të historia, në vitin 1389, kër është bo beteja Kosovës, familje eme ka jetu dikur në Bilic, këtu në Hade, për fushë Kosovës. Edhe shumica shqiptare kanë qenë besimit ortodoks në fushën e Kosovës, dhe në vitin 1700, shqiptare besimit ortodoks. Kër ka artë bretin Dushan, Car Dushani, i ka gjithë me 5.000 ushtarë, ka ardhë, si mas të regimit familjes, i ka gjithë krejtë shqiptarë të besimin të rëdëks, ka thonë me 50.000 ushtarë jam konë në atje. Ka rajtë, historia se ebe rranë këtë farpunet. Po du me dalë të këto elementet, o shumë me rëndësi me rujtë traditën shqiptare, me ka dzu se kështë ka kanë bërë shqiptarët në prej histori. Edhe kjo është një prej elementeve, besoj. Na po flasëm të për pëshimët, edhe për festat, unë jam po gjami për Bajram, pak dhe më thonë të premten e madhe, Gjimon. Kam shku e kam falë dhe më thonë Gjimon të premten e madhe, ma dje ka qenë një sensacion medial, a u bosë rëngjezi katolikësi musliman. Po, dhe më thonë është dhe qka, po, ka posë komente të qatë zakonë. Mirë, po kjo nuk ka të bajnë me fenë, ka të bajnë me dëshiren, me respektu edhe tjetërin. Me ka në ofër një një tjetëri, me respektu dashamirësin dhe bamirësin të qenë një shqiptarë, me eliminuat në djenjen që duhet feja para kombit, për kombit para fesë. Donika e përmendi në fillim të emisionit që tash është shumë a shumë e theksume, ndërsta jo edhe në kohën, po... U mendoj që ka parë në shumë të vazhjimit. A kanë fillu me uzbe këto martesat ndërfetare kove të fundit? Në mes shqiptarëve, të në flasë. Po se janë bo publike,
edhe tash kanë qëllu edhe do burra që tuca. Po, edhe s'po gëzojmë dolas me vojnë, me galzuës, më di, e din. Në rafshin duhet duga gjeni, ku existon identiteti komtar shumë e forë, se kënej. Oshtë prezent. Në rafshin e Kosovës, nuk e di, nuk ujnë me thonë. Edhe në kohën, kur jemi martuna, dhe me thonë, Prizreno kone theksume, nuk e di, jom kone pesta, nështa me që janë umru në gjishta. Edhe sot... E në klinë është 40% martesa ndërfetore. Vazhdon të më e numru me gjishta. Edhe sot. Po do më ndalë këtu, e përmendë që prej familjes nuk ke pas parazgjykime, ose ashtu si që themi në gjuhën popullore fjalë, mirë, por rrethi për shembull qyteti, shoqët e tua, se e kanë perceptuar martesën tonë ndër Serimbit. Kjo unë thash, e thash që çdo herë si shoqënia, si familja, si të gjithë e kanë prit, domethënë njëjtë, nuk ka pas një ndryshim. Nuk unë edhe të sot 19 vjetë martisë si i bojmë, edhe unë nuk kalon, nuk e kom pas një kritik pej dikujt familjarve ose shoqnisë ose diçka. Po kam pas në Facebook që më ka shru në shtatë pa emna pa diçka që më ka thënë pse e ki morat katolik. Edhe unë i kom thënë po ka një kukjeti pra. Dhe se unë i dikon është dosh me marë, a i kur ma ta shpreda është njën, ku jetin, që ose nuk e di, edhe sët dënë nuk e di për shamull kush është taj përsan, më shkruan thot pse ki morë katolik. Unë jëmë rritë me një familje që njëhet, në Prizren njëhet, tja poj si Linda Morina me vlira komtare, edhe unë, ta shpe përmendi, seriosisht, e kom një familje që unë e du shumë. Nuk e di adër në i kosh ma shumë se unë familjen e vetë që zhe duon, ne? Interesant, ha? Po i du shumë. Po i du, seriosisht, këto ma kanë thënë edhe rreti ti, që unë e jep na shumë. Ju, unë në është ajo ma e dhonën. Jo vetëm familjet në ngusht, po në rrëtë në komplet. Kjo e ka babën Jack. E ka shumë, zëtëni. O shumë kontemporan, shumë modern. E një botë ndryshe, e ka 86 vjetë edhe është gjendje me të zgjedh probleme të arkitekturës. A me dojnë që edhe kjo ka që njën apo arsye dhe s'ke pas probleme? Po që s'ka pas probleme, është të vërtit. Unë e babën e kam pas doktor specialisti protetike, stomatologike, doktori smundjeve të gojës, një familje relativisht në histori se cili ka pas një shkollë, babgjyshin e kam pas të magjister të Akademisë Ushtarake në Berlin të krymë në 36-ën, baba i ti që ashtu shkollën e nalt në kërën e Serbisë që ka qenë. Se randë dhe më thonë e lidhë edukimin e darësimimin me mos pëngesën e jetisës juve. Shumë të akon, unë mendoj që edukimi, sidomos edukata familjore, ndikon shumë të se cili qytetarë, në gjdo vendimarje. Qka nëse të kishë pengu familja dhe kishë thonë mëse merë një djallë katolik? Qa kishë bërë për dashuri? Për jetë të dashuri? Për dashuri e kishë amarë? Na dy jemi konë marrë vesh, se kjo është shumë e nëcimi e tregu. Na dy jemi marrë vesh kështu. Nëse familja janë dakord, na martohemi. Nëse familja nuk janë dakord, na nuk martohemi. Ti vazhdojnë rrugën të onë të tjerë. Pa vazhdojnë dashurisë që këne sepse unë e kam taku vlaznit e kësaj para prakisht edhe kemi diskutu detaje, për unë e kam thane du motrën e ju, i kam qenë me bafmi me ta, me pas jetën pasarës me ta, më pëlqen për shumë tipare, ndër tjerat marën cishme, tiparin e adhe dashërisë edhe shqiptarisë. O shumë e rëndësishme për mua, konë shumë e rëndësishme, tipare kryesor, se kjo nuk o ma bukra në botë. Të me thonë, nuk është ma bukra në botë, po kjo është ma mira në botë. Se ma bukra mundet me konë mirësurin e versi, po kjo është ma mira në botë. Edhe në kuadrët, këtasaj mirësijet t'i pare që ka une kam lypë, i ka pasë. Familje në shnosh, vetë ka qenë në shnosh, i ka pasë në familje... Bërë me gore na... Bërë me gore na... Që s'kom pasë kur kilo është? Kur u bom bashkë, ju shtunë pa kilo. Dikur ju frilë dhe barë, ku... Bërë dhe frilë dhe herë, u bom dy herë. Dy herë. Të frilë. Me kene na historinë dërë sante të fmive kure kam pyjtë se qfar feje për kasin? Po, djallit e kemë, gruja. E kemi, viri, thasë e rimin djesë pas ka punu stomatolog edhe kemi pas ordinonce në shpe. Edhe ka qenë diku 3 vjeç, 4 ashtu, edhe vjen... Drini. Vin pacient, drini është djalli, djela është vajza. Edhe vjen dikush i thët që ka e ti, a je vajza djall.
A i thot, une, këtu jam katolike të dojtë musliman. Anë shumë se e kam shumë automatizëm atë zhjitë të pytje. Jo, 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 kjo konë spontane se umë su me shku për Bajram tash. Drini tash i bën 18 vjetë në Korik, Djela i bën 15. Edhe prej fëminis, do më thonë është viti 19 vjetë që jemi të martum, edhe zakonisht të silën, edhe dy kemi para, pol kemi, edhe zakonisht, që thujem na silën e Bajromit, e kemi hongër në Prizren. Edhe jam su ata na me shku për para për shemull, edhe me mlidh bombone, me dole, kështu që i ka bo për shtypja ajo që të dojtë një musliman, dolin e mlidhin bombona, dolin e këtu. Edhe këtu, normal e kanë një vetën katolik, se i ka pos ato rritet, ato krejt që krejt ato kodurotat, krejt ato bridhe, bridhe edhe të napot, po një sektorit e tjera. Edhe, kush e di, nuk e di mas vetë edhe vjerin djes post, gjdo herë ka përmend, dhe më thonë qyshi e, rdaj moment që tha, këtu jam katolik dhe të dojtë muslimon. Edhe qashtu vazhdojnë me konë. Qashtu ndje. Po, edhe vazhdojnë me konë. Se për shembull nëse i lexon studimet, janë përqindja më e madhe e fëmijëve të martesave ndërfetare e marrin në përçafojnë të fenë nanës, për shkak se nana konsiderohet si bardhja e edukatës edhe e përçan i përçan vlerat fetare. Ata thonë një element pse kanë diku që fëmija mos me përçafu fenë nanës është drini, flet anglisht edhe gjermanisht perfekt. Edhe ka pak për mësën një përmjësht, edhe djela, pa djela gjermanisht ma mirë se sa anglisht. Edhe tërqisht flet, ka pak. Se e konë në shkollë me Metakef një dy vjetë. Edhe në kuadrë kësaj, kanë mujtë me ledzu internetin, kanë mujtë me pa botën, kanë mujtë me pa mundësit. Edhe se shë botën pëthua, si të mund të përqafaj... Jo, jo, i ka pa mundësit që i ofron jeta. Edhe në shpirë, na nuk e kena diskutu asë një herë që jo kjo ma mirë, jo kjo kur se kena diskutu, se na menojmë që mas mirë është nuk kanë shqiptarë, e gjona tjera është kretë dytësore se tërciore. Bile ma djetë të pare nësishme për interesin publik. Personalisht vendos vetë që ka do më bërë. Do të është qështje ty në. Me qështë janë që të dy tritën, a kanë vendos, apo janë të lirë, janë shqiptarë? Të fëtë ka dhe janë shqiptarë, janë shqiptarë, se unë e kam testu. Më ka interesu, shku me marrë vizë në ambasadën Amerikane edhe për e qesë drinin me intervistu të konsulli, ishte një femen. Edhe foli kyvë dhe pitha ta e, shka jeti? Tha shqiptarë. Dhe me thonë, mune e kam krytë dhe tyre të eme. Qka une kam dashtë, me arrit e kam arrit. Ishim kufi, ishim të shku në kufi, për vetë kufitari djelen, qka jeti? Tha shqiptarë. Albanian. Edhe unë më dëtyrën të eme e kam kry. Për pjesën tjetër, e merë rrugës. Qëka nëse një të vendosin me mba muslimane, ose në vendosin ka të në bëhet? Inshallah. Qa mi bëhet? Unë kam për merenci me adhon ditunin, edhe fëqin me vendos ata. Ndo me përmen një element. Maja, këfisi që e ka bëhet kalendarin, janë lutë zotit për 3 sene. Zot, jep ma fëqin, t'i baj ndryshimet që muj me i bo njët, jep ma fëqin t'i pranoj ndryshimet që s'muj me i bo njët, po thot zët lutë mas shumë t'i jep ma fëqin t'a baj dalimin, qka muj me bo dhe qka s'muj me bo. E unë du me i bo ato qka muj me i bo, ndryshimet që aj me kuptu jetën ose ajo drejt, edhe pastaj aj me vendosë që është do me ndërtu jetën e vetë. Po, minimu gjithmonë. Isha nëllë edhe të kjëtë në familje, po menoj tash të une nuk e di që ndodhë, se kam edhe ati e familje në kam shumë rritin e matë, nështë të emerë dhe në i kusht tjetër, për nuk e di. Te familja Serimbit na dhe mutra Serimbit e matëja është e martune për musliman. Kështu që nuk... Për musliman, apo flasin të martesa që jemi, se a i shqiptar është. Po, kështu që nuk e shë, nuk e shë nëj... Diçka do me thonë që ka me ndiku. Unë gjdo her i kom thonë, do me thonë me pas thash vlerat komtore, kombi me qenë. Ajo që është e rëndësishme, këtë pjesën tjetër, për diri sa jemi shqiptar, nështa ndrujmë dhe vend banim, nështa merë nëjë Amerikanë, nështa unë nuk e di, se jetë atash ka shumë sfida që duhet mu balafaqu me ato, edhe na duhet mi pranu, gjësqysh. Apo jo, që jetë atë zhvillohet, jetë se përparade, na vënje se vdesim të në që vdjenë në rendit tjetër e më radhë këtu, janë natyrë, natyrshem këtu. Po aja që është më rëndësi për mu, ku do që shkojnë djali edhe qika, a kanë më shku se shqiptarë. Zotë kalëzën që janë për i Kosovës,
Jam me kam shtetin e ri, po jam me origjinë jam shqiptar. Ndoshta ndoherë thotë edhe italian, se na shqiptar kur dalim jashtë, kur ne udhtohemi me dikon po me italian. Jo, në 2011, ki drejt. Në 2011 se janë shumë kështu kurioz me ditë, ishim në Amerikë dhe te një muzej me këto fukata që janë që hojnë diçka. Edhe ishim, edhe Drini ishim shumë interesum çka e tek e kështu. Edhe në fund erdhen ata i pyetën prej nga i, tha un jam prej Kosovës. Ishte interesant që në Amerikë një pjesë nuk e dishin ku është Kosova. Kur ja përmendëm luftën, atëherë u kthyn. Edhe na pyetën që sa jetoni në Amerikë. Na i tham që jemi turista. Edhe ata u befasun me gjuhën, domethënë me interesimin e Drinit. Njëjtë ka pas edhe në shkollë në Harrison, ku jemi shku. Domethënë jemi prezantu si mysafir. Edhe kur i kam po fëmin që din me fol shumë bukur, na kanë thënë që me orë më shpërngul, me shku mi shkollu fëmijën, se jë shumë inteligent. Po, kemi ku. Unë e kam qëllu shqiptar. Unë e jo, unë. Në këtë pjesë unë du mu bo Amerikone. Po. Qëtu pas kam e linë konflikti. Jo për të feja, po tek Amerika edhe Kosova. Jo, jo, na përlojemi na jera, dhe jo veç dashni. Kemi edhe ato tjera që ka jera përlojemi. Po veç për fëmi. Sit nalë të rita. Harohen. Gjithë shkallë në plenë. Kjo, shku është edhe qëllë si sukseset, ta? Jo, ka harohen. Ka kush në pajtonë. Pytja është të dytë, për të dytë. E para fundit, ose a kjetë një pytje kur fundë. Ka një pytje që më dindi tash. Ani, maja. Vendin tonë, cila feme ndonë që është Marigorose, Karshi, martesa ndërfetare muslimant apo katolik? Mendoj që janë katolik. Për shkak që jeni më pak? Po, një farë koncepti që adin këshyre se ka mundësi me gjithë dikan katolik nuk ka në nguj. Mendoj që janë. Nështë një ka bëj, adin, kjo është mësmenimi personal. Jo, unë e kësha menu në këtë rast tash janë muslimant. Në këpëjqesim të grupët ekstreme që janë. Unë e po kaloj të këtu, të këtu ekstreme që janë, dhe me thonë ndikon ma shumë, po mendoj që është ma. Dhe Nika? A kërë një kom dy, më ndi përgjizë? Po, anë mirë. Tu bisedu dhe mbili një pyti kështo. Për shumë, në një moment kur djela rritët edhe vendos me u martu, edhe familja e ati djallit i bën problem për shkak të fes që i keni përzime në familje. Qka do t'i thani djelës? Unë i tham djelës që ka jam e thuj ati djallit bye-bye ditën e mirë. Sa për ty? Jo, unë i tham që se... Baba, këtë të rrinë për mraba, më stanin. Jo, unë i tham që se je për një me që e dën, a je merë? Ka zhidhe, po. Se na nuk jemi, unë e thash, nuk është... Këto para gjukim. Qëtu... Për kavull net ka dhe rrugë. Qëtu është problemi, se që dëna idealia i kome morë, se nuk është i morë që i kene një sërbi, është i morë një shqiptore, komplet shqiptore. Që se e konsideron na që s'jemi shqiptore, ose nonën tem një katolik, ose nonën tjetër muslimoni që s'është sërim bë shqiptore, atëherë unë është pres pja ti natë diqka. E ka pa gjysën e botës. I kemi shetit, kanë pa. Po, dhe dalim edhe nuk rrim, nuk kemi peng të këtu vendit edhe shqyër zotis kemi pas problem me viza, me votim, se edhe na kemi pasaportin e Kosovës. Edhe... Me vizat Amerikës. Edhe në kode... Juve, ndërsta është një intervista fundit që si Kosovarë që në se herën tjetën ndërsta Valentinin tjetën të nërë të Amerikës. Që sigur që, sigur, këtu ka me lehe me dhekë, unë, hezme se ba marë, këtu ka me dhekë. Jo, me dhekë zhjetë këtë. Ja, në kam të në trenë, në e zërë, po, jam të dashtë me tonë që unë e duat shumë këtë vend, sa... Jam gjendje me kontribu a la për këtë vend, edhe me dhanë shumë. Unë kërë jam konë shkollë në Amerikë, përnesha në CNN edhe kam pas një shansë për përnu me 129.000 dolar me fillu vitin me përnu në CNN. Edhe thash, no thank you, my country needs me. Vend e jem ka nevoj për mu. Ku ga bove së ram. Edhe kjo për thash, ashtu bove. Unë mendoj që vend e jem ka nevoj hala për mu, muj me dhanë kontributin tem për këtë vend. Edhe sa kërë nuk e di, po... Bukër! Jo, të kjo pjesë, a unë isha këthy se
kur kemi gjatë luftës, domethënë kur na kanë ftu, dojtë Serembi, Serembi ka një pjesë familjes shumë po. Edhe në Amerikë, edhe na kanë bëu ftesë që me kalu prej luftës me shku në Amerikë. Unë edhe vjerë jemi mi kon ata që nuk kemi dosh me shku. Po sot publikisht e kom thënë edhe e thëmë që unë kom me kon ajo, a shkoj në Amerikë, a shkoj diku tjetër, nuk e di, po që atë shumë që jëmë zhgënyu me jetesën këtu, ju me dashnim, ju, asni herë, me jetesën këtu, nuk e di a kom me përfundu në Kosovë, ose që shoj diçka tjetër. Ky vjen mas mije. Nuk du fëmin. Fëmija janë tritën. Po une nëse kam shku në Amerikë, në shkollë dhe në Angli dhe në Francë, se kam bo një numër shkollimës, për te bilat, bile pak, edhe kam rri me u këthy në Kosovë, dhe ata mujnë me shku me kry shkollë dhe marë, këtu dhe me kontribu për venin e vetë. Nuk është problem. E marë, une. Une kam një familje, kam një familje shtrije. Unë jetoj në Klinë, unë jetoj në Klinë, kjo në Prizren. Kam jetu, kam jetu Prizren. Lëgarit për Prizrenin, Klinë, unë e dash me pas një sekret. Po, e tash është sekretit jetë me nëmbajtë Kosova. E pa, e mderë shumë që sonë të nda të rëfi me këto eksperienca në knaqët, po besoj ka qenë një pjesë e parë shumë artuse për gjitha ta që nga kanë djekë, pikrish në ditën e 14 shkurtit Shën Valentini, që është bërë ditë komerciale dhe të ne. Për ne Shën Valentini ka fillu për një shkurtit të kjena. Mderi me një stetit, për një Shën Valentini. Pa, prisim, prisim, veç. Po, sa mirë mi pas dy vetë, edhe plus të festat komerciale, do me thonë shumë festa. Mi e ullim i të këqyrë televizor, që aty ka pak lafe mua bet, gëzuar. Vecë se mos harë mi blej diqka, se pa prat gjithmonë prej te. Gjithmonë i blej. Ok. Zgudzojnë me harë, se se mu rej babi ova, se jo mi ka ndonë që e ka përësit. Gëzuar. Gëzuar, dhe bërë. Te përfundoj me mendime. E ka përësit dërotën për Shën Valentin, veç më ka orë për ditë lindje, me rëndësi që më ka orë. E po shumë ofër i paske pra ditë lindje, ta? Në korekë. Gëzuar, shumë njarkë, falimderit shumë. Falimderit shumë, ishte knaci. Falimderit shumë. A dashtë me shtu, se rëndëse më dëkë që diska dashtë me shtu. Me rëndësi ka orë. Me rëndësi ka orë, se jemi martu na, zdo të që ju më martu pa tjetër, po vendosni me zemër. Me zemër, pikrisht, me zemër. Ne do themi pas pak me pjesën e dytë në performance live nga fisniket. Me zemër do me qipojnë, gjush po dhe të serembja. Kjo është ajo. Themi pas pak.